الحمد لله حمد الشاكرين وأثني عليه ثناء الذاكرين أحمده جل في علاه بمحامده التي هو لها أهل وأثني عليه الخير كله لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين الأفضل اللهم الأفضل ما تفلن دروزه إثور لافداتي ما لافدت بركوتوزه الأفضل تتلق مضروعي ما لافداتت تتسيلة مريطان سيدة الأفضل duke ja dedikuar të gjitha mirësitë atij. Unë nuk arrit dot ta lavdroj atë ashtu siç e meriton ai. Ai është ashtu sikurse ka lavdruar veten e tij. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut i vetëm partak. Po ashtu dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i tij. Lëvdata e shumtë dhe shpëtimi i Allahut qof mbi të, mbi familjen dhe të gjithë shokët e tij e më pas. Robert Allahu, friksojeni Allahu të lartësuar dhe dijeni se prej cilësive të njerëzve të besimit me cilët Allahu i lartësuar i ka lavdëruar ata, është se ata janë njerëzit që i friksohen Allahu të lartësuar dhe që kanë bashkuar midis frikës ndaj dënimit të Allahut dhe shpresës për shpërblimin dhe mëshirën e ti, si dhe dashurin që kanë ata karshi Zotit të tyre. Madje, ata kur kujtojnë Allahun e lartësuar, sytë e tyre mbushen plot me lot, e kur meditojnë Kur'anin, ai u ashton atyre frikën dhe devotshmërinë. Kur mendojnë për ahiretin dhe tmerret e tij, apo për zjarrin dhe dënimin e tij, atyre u shtohet frika dhe kthimi me pendim tek Zoti i tyre. Për këtë arsye thot Allahu i lartësuar: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فتتصلة الله كبغتور سيتيان بيغمبرت بري باسارسرة آدمين dhe prej atyre që i mbartën bashkë me Nuhun, apo prej pasarësve të Ibrahimit dhe Israilit, apo prej atyre që ne i kemi udhëzuar dhe që i kemi përzgjedhur, kur atyre u recitoheshin ajetet e gjithë mëshirshmit, binin me njëherë në sejdë dhe qanin. Po ashtu Allahu i lartësuar, i ka lavdëruar dietarët për shkak të qarjes së tyre kur ata dëgjonin për kujtimin dhe Kur'anin, thot Allahu i lartësuar, وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ E kur ata dëgjonin atë çka ishte zbritur të dërguarit, shikoje se sytë të tyre ishin mbushur me lot për shkak të së vërtetës që njohën. Ata thonin o Zoti ynë, ne kemi besuar, andaj na shkruaj bashkë me dëshmuesit. Pra dëgjimi i tyre kundrejt fjalës së gjithëmëshirshmit i zbut zemrat e tyre dhe u ashton ndrojtjen dhe frikën ndaj Zotit të tyre. Thot Allahu i patmeta: Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhruna lil adhqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adhqani yabkuna wa yaziduhum khushu'an. Thot me të vërtetë, ata cilëve u është dhënë dija para ti, kur atyre u lexohej Kurani, binin me fytyrë në sejdë dhe thonin: i patmeta është Zoti ynë, vërtet premtimi i Zotit ton është i kryer. Madje binin me fytyrë duke qarë dhe zbritja e Kuranit u ashton të frikën. Po ashtu vëreni tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që është krijesa më fisnike, zotriu i njerëzimit, të cilit i janë falur gjunahet e kaluara dhe të fundit. Ai është shembull për ne në frikën e tij ndaj Zotit të tij, në qarjen e shumtë të tij dhe në frikën e vazhdueshme të tij dhe në turpin e tij nga Allahu i lartësuar. Qarja e tij
ishte pa bërtitje dhe jo me zë të lartë. Ajo ishte sikurse zëri i valës që flon në vorm. Kështu nga Abdullah ibn Shakhir, Allahu qoftë i kënaqur me atë, transmetohet se ka thënë: Ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bina wa fi sadrihi azirun ka aziril mirjal min al-buka. Thotë kam parë të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam duke u falur me ne, dhe në kraharorin e tij kishte një z sikur se zëri i vorbës nga qarja. Madje kur ai falte namaz natë, ai qante: Vallë, ku jemi ne me namazin e natës? Ku jemi ne me frikën e Allahut të lartësuar? Transmetohet nga Ubejd ibn Umejr radiallahu anhu se ai ka thënë Aishës radiallahu anha, i ka thënë: Na njofton neve për gjën më të çuditshme që ke parë nga i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai tha: Ndërsa ajo heshti, pastaj tha në një natë prej netëve, ai tha, pra i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: O Aisha, më lër sonte të bëj adhurim për Zotin tim. Ndërsa un thash pasha Allahun, un e dua pranin tënde dhe e dua atë çfarë të bëzon ty. Pastaj tha: Atëherë ai u ngrit dhe u pastrua duke marr abdes, pastaj u ngrit duke u falur. Pastaj tha: Kështu ai nuk pushoi së qari derisa lagu rrobat e tij. Pastaj tha: Ai ishte ulur dhe nuk pushoi së qari derisa lagu mjekrën e tij. Pastaj tha: Pastaj ai qau derisa lagu tokën, pra dheun. Gjersa erdhi Bilali ta thras për namaz. Kur e pa atë duke qarë, tha: O i dërguari i Allahut, po qan, ndërkohë që Allahu ti ka falur ty gjunahet e kaluara dhe të fundit? A i tha: A nuk duhet jem unë rob falenderues? Më të vërtet, mua më ka zbritur këtë natë një ajet, njërë për atë që e lexon atë dhe nuk mediton atë, që është: Inna fi khalqis samawati wal ardhi la ayat. E deri në fund, thot: Më të vërtet, në krijimin e qiellit dhe të tokës ka argumente, e deri pra në fund të ajetit. Këtë e ka transmetuar Ibn Hibani dhe të tjerë veçti. Po ashtu i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e donte dëgjimin e Kuranit nga dikush tjetër veç tij. Kështu zemra e tij zbutej dhe lotët e tij rritin nga frika, nga drojtja dhe meditimi. Ashtu sikur se ka ardhur në hadithin e Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, i cili ka thënë: Më ka thënë mua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më lexo mua Kur'an. Unë thashë i dërguari Allahut, a ty të lexoj ndërkohë që ty të është zbritur? Ai tha: Po. Kështu unë lexova surën An-Nisa derisa erdha te ky ajet: Fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Vallë, si është gjendja kur të sjellim nga çdo popull një dëshmitar dhe të sjellim ty për dëshmitar mbi të gjithë ata. Ai tha: Mjafton tani. Atëherë unë vërejta tek ai kur ç'të shohësh sytë e tij po rridhni lot. Këtë e ka transmetuar Buhari dhe Muslimi. Kurse të transmetimi i Muslimit thuhet: Atëherë ngrita kokën dhe pashë lotët e tij duke rrjedhur. Robert Allahu, kështu është gjendja e besimtarit me Zotin e tij. Ai e rrotullon zemrën e tij midis frikës dhe shpresës. E gjen atë zemërbut, madje kur ai përkujton atë me cilën Allahu i lartësuar i ka premtuar robëve të tij, apo me cilën i ka friksuar. Lotët e tij rrjedhin, gjymtyrët e tij friksohen dhe zemra e tij zbutet. Vallë, ku jemi ne me këtë lloj gjendje? Si është gjendja e zemrës sonë dhe për çfarë dëshpërohemi dhe për çfarë qajmë? Le t'i analizojmë vetë tona dhe le të kthehemi tek Zoti ynë para se të pendohemi për atë që kemi lënë mangët në lidhje me të drejtën e Allahut të lartësuar. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum min kulli dhanb. فَاسْتَغْفِرُوهُ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هدى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين. أما بعد، روبرت الله، friksojeni Allahut të lartësuar, pasi kush i friksohet Allahut, ai e mbron atë dhe udhëzon atë për tek më mira e çështjeve të fesë dhe dynjasë së tij.
Më të vërtet, qarja prej frikës nga Allahu i lartësuar është zakoni njerëzët mirë. Andaj, ka ardhur lavdërim për poseduesin e zemrës së butë dhe e syrit vajtues prej frikës nga Allahu i lartësuar. Kështu nga Abu Huraira, radiallahu anhu transmetohet se ka thënë, La yalijun naru rajulun baka min khashyatillah hatta ya'udu al-labanu fi ad-dar wa la yajtami'u gubarun fi sabilillah wa dukhan jahannam. Thot nuk do të hynë zjarr burri që qan nga frika e Allahut derisa kthehet qumështi në gjin, as mblidhen bashk pluhurin në rrugt të Allahut dhe tymi i xhehenimit. Këtë e ka transmetuar Tirmidhiu. Po ashtu i dërguri Allahut sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se kush qan nga frika e Allahut, ai do të jetë në dijen e arshit të gjithëmshirshmit ditën e Kiametit. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Wa dhakara minhum wa rajulun dhakara Allah khalian fa fadat 'aina. Thot 7 kategori njerëzish do t'i fus Allahu në dijen e arshit të tij atë ditë kur nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes së arshit të tij. Pastaj përmendi prej tyre burri i cili përmend Allahun në vetmi dhe i mbushën syt me lagë. Po ashtu ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, "Aynani la tamassuhuma an-nar, 'aynun bakat min khashyatillah wa 'aynun batat tahrisu fi sabilillah." Thot dy sy nuk do t'i prek zjarri, syri që ka qarë nga frika Allahut dhe syri që ka bërë roje në rrugt të Allahut. Po ashtu i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Laysa shay'un ahabbu ila Allahi min qatratayn wa atharayn. Qatratun min dumu'i khashyatillah wa qatratu dami tuhraqu fi sabilillah. Wa amma al-atharan fa atharun fi sabilillah wa atharun fi fariidatin min faraidillah." Thot s'ka asgjë më të dashur tek Allahu se sa dy pika dhe dy gjurmë. Një pik nga lotët e frikës prej Allahut dhe një pik gjaku që derdhet në rrugt të Allahut. Kurse dy gjurmet janë gjurma në rrugt të Allahut dhe gjurma në një farz prej farzve të obliguar nga Allahut. Andaj, obligohet për robrit që të përgatitën për ditën e tkimit të Allahu i lartësuar, pasi nga Bera ibn Azib radiallahu anhu transmetohet se ka thënë, ishim me të dërgurin e Allah sallallahu alaihi wasallam në një gjenazë. Kështu ai u ul pranë gropës së varrit dhe qallë derisa lagu dheun. Pastaj tha: "Ja ikhwani, limithli hadha fa'iddu ozlizritani për një ditë si kjo përgatituni." Pra për një ditë si kjo robërit e Allahut përgatituni, pasi ai që friksohet Allahut në dunja do të jetë i sigurt në ahiret nga dënimi i tij. Andaj nga Abu Huraira radiallahu anhu transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmeton nga Zoti i tij lartmadhëruar se ka thënë: "Wa izzati la ajma'u ala 'abdi khawfayn wa amnayn idha khafani fi ad-dunya amantuhu yawm al-qiyamah wa idha aminani fi ad-dunya akhaftuhu yawm al-qiyamah." Fa pasha madhështinë time, unë nuk i bashkoj robit tim dy frika dhe dy siguri. Nëse ai më friksohet mua në dunja, unë do ta siguroj atë ditën e Kiametit. E nëse ai sigurohet nga unë në dunja, unë do ta friksoj atë ditën e Kiametit. Andaj, i lutëm Allah të lartësuar, me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, që të na bëjë neve dhe juve prej atyre që i friksohen atij në dunja, duke zbatuar urrësat e tij dhe duke u larguar nga ndalesat e tij. Pasi vetëm në këtë mënyrë arrihet siguria dhe shpëtimi në ditën e dhënjes së llogarisë përpara sundusit të gjithësisë. Së fundmi, vëllezër nderuam, lutuni për pejgamberin ton, pasi Allahu i lartësuar thot në librin e tij: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima." Me të vërtet Allahu dhe me lajket e ti e lavdrojnë pejgamberin, o ju të cilët keni besuar, lutoni dhe kërkoni shpëtim për ta. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallajta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.